Edhe 302 ushtarë të rinj kanë dhënë betimin për shërbim në forcën e sigurisë së Kosovës. Një pjesë e tyre morën edhe mirënjohje në ceremoninë e diplomimit si rekrut të FSK-s që u mbajt në kazermën Skënderbeu në Ferizaj. Pjesë e saj ishte edhe ministri i mbrojtjes Ejup Maqedonci. I bindur thellësisht, ju them që vullneti politik i institucioneve shtetërore dhe përkushtimi profesional i leadershipit ushtarak është më shumë se kur sa i dukshëm as edhe prezent. Qeveria e Republikës së Kosovës e në veçanti Ministria e Mbrojtjes janë duke mbajtur në fokus të veçantë zhvillimin e kapaciteteve mbrojtëse të vendit tonë. Kuraj për të vazhduar mëtej në zhvillimin e FSK-s, ju dha ushtarëve të rinj edhe generali i brigadës Jeton Dreshaj. Detyra, nderi dhe adheu janë themelet e forcës sonë, vlera këto që duhet t'i mbani gjithmonë në zemrën dhe mendjen tuaj, si qytetar të ndershëm dhe ushtar të Zotit. Përveç këtyre 302 ushtarëve të rinj, gjatë 2 vjetëve, sipas Ministrisë së Mbrojtjes, Forca e Sigurisë së Kosovës ka shtuar 1836 ushtarë më shumë.